Në tryezën e diskutimeve për hartën e re gjyqësore, u deklarua se Gjykata e Apelit në Shkodër nuk do të jetë më në funksion, por çështjet do të kalojnë drejt Tiranës. Avokatet e kanë cilësuar të gabuar këtë vendim, pasi sipas tyre kjo penalizon qytetarët të kenë akses në raport me drejtsinë dhe çon në tezë zgjatje të proceseve gjyqësore. Sipas meje, është një vështirësi më negative që kanë pasur në jetën time. Centralizimi i gjykatave të apelit është vepër penale, në kod penal. Ato dojnë me centralizu 39.000 dosje në gjykatë nalë, pa banë veprimi në gjykatë apelit. Kjo një gabim fatal, se kënë më banë 39 në gjykatë apelit, Tiranës. Nuk mund shkri gjykatë apelit në një vend, ko 5.000 dosje më rëndë. Supërmimi i gjykatës apelit Shkodër është një vendim i gabuar, i pa studiuar si s'duhet, pasi në mënyrë absolute ndikon negativisht në aksesin e qytetarëve sa i përket raportit tyre me drejtësinë. Ndër të tjera, supërmimi i gjykatës së apelit Shkodër çon në tezë zgjatjen pa fund të gjithë proceseve gjyqësore. Imagjinoni një pensionist, një person të pamundur apo edhe një biznes të cilit i duhet që të presë më shumë se 4 vite për trajtimin e çështjes së tij. Me këto ndryshime të propozuar, na bara më e madhe pritet të bjerë mbi qytetarët, të cilët deri më sot u është dashur të presin deri në 3 vite për një vendim. Nëse këto propozime miratohen, atyre rrezikohet që shumë prej tyre të tërhiqen për të kërkuar zgjidhje në shkallën e dytë të drejtësisë.